Një histori që në sezonin e kaluar e kemi trajtuar në 6 episode dhe hetimi i vdekjes së saj vijon të zhvillohet nga prokuroria italiane ende sot që flasim. Një histori nga e cila kemi zbuluar shumë fakte dhe të dhëna tronditse, për të cilat prindrit e viktimës, Sonilës, nuk kishin asnjë informacion. Dy prindër që besonin një realitet jetese të vajzës të ndryshëm nga ai që në të vërtetë jetonte Sonila. Për të dhënat e reja nga kjo histori dhe për të përcjell live dhe reagimet e tyre, ne i kemi të ftuar sërish në studio Sose dhe Dashnor Nazëm. Mirëmbrëma Dashnor, mirëmbrëma Sose. Mirëmbrëma. Pyetja e parë që kam për ju është, a keni dijenjë se ku ndodhet aktualisht Teko me Kreshnikun? Nuk dini gjë. Jo, s'timi gjë. Gjatë kësaj kohe, nga qershori deri tani, keni folur me Tekon nëpërmjet sigurisht telefonit Kreshnikut, paktën për të patur këtë komunikim? Po, kemi folur. Keni folur? Po, kemi folur. Dhe çfarë ju ka thënë? Kam ikur për një jetë më të mirë djalit. Në Amerikë? Po, në Amerikë shumë ka thënë. Po, Dashnor, ti ke fol me... Jo, vetëm me çunin ka fol. Me ti s'ke komunikim me Kreshnik? Kemi 10, unë kam 10 ditë që s'kam komunikuar me çunin. Dhe ti, Sose? 10 ditë jo, po kam një javë të mirë. Që nuk kam folur, i kam shkruar. Po? Çdo ditë, s'ka këtë përgjigje. S'ka këtë përgjigje? Kam një... dal, jam jashtë, flasim nesër. I kam shkruar çdo ditë, s'ka këtë asnjë lloj përgjigje. Asnjë lloj përgjigje? Jo. Po, ju ka thënë përse ai u largua? Fill pasi mori vesh do bënim episodin e 6. Atë të udhëtimi që bëm së bashku, atë takim surprizë që ti bëre me Tekon. Dhe me gjithë ato zhvillime që ne patëm në Torino. Ju tha përse u largua, çfarë ndodhi? Po, më ka thënë amiku, tha për një jetë më të mirë për djalin. Po. Edhe unë i thash, për djalin i ke një jetë të mirë se Sonilën time ke futur në dhe. Qa tha? Sonilën tha, nuk e kam vrarë unë. Kush do që të këtë vrarë, i thësh. Unë ty të njo. Ty ta kësha dhe në vajzën. Beso a familjes të ende. Prindeve të atia. Por... Ti, thash, po? Je shkaktar për gjithë shka të vajzës time që ka arritur të pikë sot. Dhe ti do më japësh llogari mua, i thash. Për vajzën, për gjithë shka, i thash. Sigurisht, pra të jetë që ju mësuat që bënte. Por në episodin e 6, datës 14 qershor, ne ju bëm me dije se 2 ditë para, pra me datën 12 qershor, Kreshniku kishte publikuar në profilin e ti në Facebook se ai ishte larguar nga aeroporti i Milanos në drejtim të Los Angeles në Amerikë. Ndiqni për rikujtes postimin dhe segmentin e shkurtër të mbylljes së puntatës së datës 14 qershor të emisionit Unico. Por në mënyrë serioze dhe profesionale, po atë ditë, ne konfirmuam nga verifikimi paraprak se Kreshniku nuk kishte udhëtuar drejt Amerikës. Por, siç u informuam, ai nuk shfaqej më në banesën me qira ku po qëndronte në Torino, në rrugën Via Pianeca 46. Pra, ky është postimi i cili ka bërë Kreshnik Cani. Mbas 20 vitesh në Itali për shkak të emisionit Unico nga Spartakoka, sot jam duke u larguar me djalin tim të vogël në drejtim të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Por në mënyrë serioze dhe profesionale, ne konfirmuam nga verifikimi paraprak se Kreshniku nuk kishte vajtur në Amerikë dhe nuk kishte udhëtuar drejt Los Angeles. Dhe siç u informuam, gjithashtu ai nuk po shfaqej në banesën e ti, në Via Pianeca 46 në Torino. Ndiqni këtë foto të datës 12 qershor, rreth orës 11 të paradites, është fotoja e fundit
kur Kreshnik Cani është evidentuar poshtë shtëpisë së tij në Torino së bashku me Tekun dhe banorët e pallatit. Është kjo foto e fundit dashnor të paktën që ka qenë nga Torino, që mund të krijohet edhe ideja pak e shumë me vendin ku ka qenë. Por besueshmëria e informacionit të konfirmuar nga ana jon, si redaksi e emisionit Unico, se Kreshniku nuk ishte udhëtuar drejt Amerikës, u vu në pikë pyetje me njëherë pas përfundimit të transmetimit të emisionit në Klan Plus. Mbrëmjen e së hënës së 14 qershorit, pasi Kreshniku u fut live në Facebook në profilin e tij dhe postoi këtë video, të cilën do ta shfaqim. Të lutem dhe me zë. Baba. Beçi paç. Bye-bye. Ku bye-bye? Bye-bye, ke fëvëm së bye-bye? Ja, Teko? Teko? Ke fëvëm së bye-bye? Që shta Spartaku si ishim në Amerikë, ne? Nuk janë nukës, eh? Këtë jash mi gjithë së Spartak. A të keshë e unë të menë që me e venë si ajo. Si dhelë pra pas b***** dashit me e venë në Spartakoka. Teko, beci, bye bye. Teko, bye bye. Thoj që kështë bërë të emisionin të mirë shumë as Spartak, thë. Bravo, thë. Video është postuar me orën e Shqipërisë. Është postuar në orën 23:14. Pra, 23:38 është regjistruar nga ana jonë, nërsa 25 minuta. 23:14 me orën e Shqipërisë dhe ka hyrë live. Është një video që kofondoj shumë besoj dashnor, apo jo? Dhe ju vuri dhe juve në pikpyetje për vërtetësinë e udhëtimit të tij, apo jo? Çfarë menduat në atë moment? Po çfarë menduam? Tam ja i di, ashtu po gënjen, po mashtron. Po menduam vërtet se kishte vajtur në Amerikë? Jo. Me këtë pjesën e dritës, pra, dritare që ishte dritë. Jo, si se s'ka qenë në Amerikë. Sose, çfarë mendove në atë moment? Për mua... Kemi folë bashkë, edhe më the, pas ka ikë në Amerikë, diçka e tillë. Për mua... Pas ti emisioni. Për mua, si nën e Sonilës, ai nuk bënde mirë, pse ti ikëta të foto. Apo video. E s'kje pse t'ikte, s'ka pse t'fshijet. A i të ndjerin të drejtën e qupës. Përse duhet t'ik? S'ka pse t'ikim, pse t'fshijet. Dhe të gjëndur në këto kushte, ne ose u vumë për balë presionit qytetar për vërtetësinë e konfirmimit ton dhe se pyetja kryesore që lindi mes shikuesve edhe për ju ishte në të vërtet Kreshniku kishte arritur në Amerikë apo jo. Video rriti besueshmërinë se ai vërtet mund kishte ikur në Amerikë. Kjo dhe për faktin se ai prezantonte dritaren ku jashtë kishte ndriçim diellor. Çfarë tregonte se ai ishte zhvendosur në një vend ku perëndimi i diellit ishte më i vonë se në Tiranë dhe në Torino. Por ky shpërqendrim nuk na vuri në asnjë moment ne si staf në dyshime rreth asaj që kishim deklaruar se Kreshniku nuk ndodhej në Amerikë. Ne nuk ju përgjigjëm sfidës së Kreshnikut dhe fjalorit të tij të papërshtatshëm që përdori për të bindur dhe opinionin publik, sa i ndodhe i vërtet në Amerikë, ma dje duke përdoru në këtë rast dhe djalin e mitur. Kreshnik, ne nuk kemi asë një betej dhe asë një sfid me ty personalisht. Sfida jone e përdiqme dhe e përjafshme është raporti me të vërtetën dhe me mbrojtjen e të drejtave të njeriut dhe viktimave të një vepre penale. Ne nuk do replikojmë me ty dhe nuk është qëllimi ynë të merrimi me ty. Ne duam që ti edhe vonë ti bashkohesh kauzës për të zbardhur të vërtetën. Kush e vrau nënën e Tekos? Kush e vrau bijën e Soses dhe dashnorit? Nuk është vonë që ti bashkohesh kësaj kauze dhe të ndihmosh për të zbardhur realisht të vërtetën.